Në fakt, ka një karierë, kryesisht në Afrikë, si futbolist shuhet, por shumë maheret, mirë po, më sakt, kush është dhe është i duri? Duke po, drin, emrat e kandidatëve që kanë qenë, edhe që janë përmendur, edhe në top 5 që ka qenë një si Felix Magath, një emër i njohur i futbolit në Evropë, njëri që ka bërë kampion edhe skuadrën e Bayernit, apo edhe Wolfsburgut, edhe që është i njohur shumë në Gjermani, edhe përveç në Gjermani edhe në Angli, edhe ai ka qenë kandidat, edhe ka pranu para disa ditve se ka biseduar me ekipin e Kosovës, vje pak keq që nuk është ai, edhe është Alan Xhires. Po. Ta shti përmende kush është Alan Xhires, sukseset, apo të kaluarën që ka pas me kombëtarët nga Afrika, së fundit me Tunizin, po gjithmonë i shkarkuar, gjithmonë duke mos pas në i sukses më të madh. Afrika që, për mendimin tim, se bukur Daviti, ku më donë sport, ka më shumë futbolist se futbol. Kështu, nuk është që ka nivele nëse shumë kupën e kombëve të edicionit fundit, ki pa kombëtarët që ofrojnë atë futbol, ki më shumë individ, ki më shumë lojtarë si Salah, Mane, Mane bile bashkë të Senegari, ku ka qenë edhe për zgjedhës Alan Xhires, nuk është se ofron futbol, ose është shembull për atë çfarë neve na duhet. Po, mirë po, është trajner, është për zgjedhës më i mirë se ai që i kemi pas. Do të thotë se Bernard Shalan, pavarësisht suksesit edhe asaj çfarë ne e quajmë sukses, triumfin në Ligën e Kombeve, që e kemi pasur, Xhires është ndoshta në përdallim me Felix Magath ose emrat e tjerë është njëri më me përvojë sa i përket ekipeve kombëtare, se ka udhëhequr shumë, sidomos vitet e fundit. Si futbollist është njëri prej atyre që vlerësohet shumë në mesin e lojtarëve si Michel Platini. Po, po jo ka fituar kampionatin evropian. Jo, de facto është, të bën trajner të mirë. Jashanica Lumi, po ju niset, ju niset me ato që ka po dëshirojnë futbol dashësit kosovar, sigurisht edhe unë, si futbol dashësit këti vendi, që e përsjellim edhe garat evropiane, dëshirojmë që të kemi ndoshta një trajner, si që është Roberto Mancini, apo Conte, apo ndo një trajner si Klopp, po kushtet dhe mundësit dhe futbolit Kosovës dalojnë prej atyne, ndërkash sa i përket Magath, dhe këtë trajnerit frances, tani që është emru, sigurisht se është një dallim tek sukseset e klubeve, pasi që Gjermani ka qenë kampion, ne kemi bisedu këtu në ATV më përpara në emisionit të sportit, duket që Magath ka qenë kampion me Bayernin dhe nuk e ka pas të lehtë që të merë drejtimin e Bayernit pa merit. Kështu që vetëm ai ka pelën për punën që e bën. Ndërka që dallimin mes këtyre dy trajnerëve është se përzgjedhësi ynë i ri, si sigurisht i dëshirojmë